Po ku jeni o shpirta, o i loqka, o i zamra, o i dashuria të radios, e po ashtu ju të televizionit Klan Kosova. Mirë se po takohemi, edhe po dëgjohemi, edhe po shihemi live me emisionin cili destinohet juve, Hallacom. Unë jam Agani, kolegja ime është Hana, edhe Artinën sot... Ju kanë zënë Hana ku kina me pas? Jo, Artinën e kemi sot në qytetin e Podujevës, atje ka shku. Edhe na këtu bashkë me juve që jeni duke u shoqëru në 95.2 dhe 90.8, kemi vendosë me diskutu një temë se për çka kemi nevoj momentalisht, çka na duhet aktualisht, momentalisht, në qito momente... Ne morë shumë për ndëmonë shumës, për gjithësi, kemi nevoj për unitet, urtësi me menqëri, dëmonë. Jo veqë aktualisht për dëmonë gjithësi. Që kjo duhet ma si, jo mu morë me gjona periferike. Unë aktualisht kam nevoj për një rogë. Për një rogë? Për një rogë? Pse? A je i pa punë? Po. Pse s'po jenë me punu? Ka punë. Ja, punë ka valoj. S'ka punë, edhe që tash nëse thu s'ka punë. Cilin komunje ku jetan? Unë jetaj në Prishtinë. Po, unë personalisht kam nevoj për drejtësi. Për drejtësi. Pse? Shka ka ndohë? Ka ndohë. Një padrejtësi nga Ministria Arsimit dhe me rastin e pranimit të inspektorve të arsimit në krejtë Kosovë.